Da hapa. E hajtë se dhe ikim, rrëfshje dhe dalim, për zove. Flori djallë me na muz, kare në goje e bullet në buz. Ja, ja. Bur me na muz i akushë. Altin pje bre, qif. O bur me na muz. O, fjerë, mos bës të viktim, se nuk vrasim veç do të qim. O, e ti pjetë një opcion për smari. O, e ti pjetë një opcion për smari. Pa, pa. Për shima mirë, kalli o gomari. Altin pjetri o qumë për smari, së qa gushë dhe për qa kari. Se ka patë fort, bjeri. E, ika ta shi ika, ika se e kena ilan. O, fjera shoku im, boli hipe kari ti. Bëllë për sot e kushë,